Unë jam Jeta Kasemi, kjo është Virtual Wars, ju përshëndes sërish, takohemi në këtë hapësirë të dytë dhe do të mbetemi në aktualitetin politik në vend. Duke marrë parasysh protestën e ditës së sotme të thirrur nga zoti Berisha. Entuziazëm i madh nga mbështetësit e Berishës, ishte pikërisht deputeti Agroshja i cili ditën e sotme postoi një foto i shtyrë nga ky entuziazëm i madh dhe nga ky pathos i madh për protestën ditën e sotme me mbishkrimin në një vend ku kryeministri është mbi ligjin dhe shtetin ligjor, ka marrë fund protestat janë vetëm mjet për të treguar që jemi të lirë dhe të lirë të luftojmë për demokracinë në Shqipëri. Shohim foto në fjalë dhe duket qartë se që në fakt nuk është një foto e ditës së sotme. Dhe syri jonë vëzhgues dhe gjithashtu i portaleve të ndryshme në vend nuk ka munguar sërish dhe ka kapur këtë detaj dhe përpasoj më lejoni pak se të tregoj se çfarë ka ndodhur në botën virtuale. Kjo foto e postuar nga deputeti Agron Shea i është marrë nga portalet dhe në fakt ata kanë insinuar se bëhet fjalë për një protestë viti 2019 nga Lulzim Basha. Deputeti Agron Sheaj nuk ka ndaluar sërish, ka postuar sërish në Facebook dhe ka treguar se duke i treguar vendin portaleve, duke i thënë që kjo në fakt nuk është një foto e protestës së Bashës, por është një foto e protestës së Berishës, por jo e ditës së sotme, por e 7 korrikut të vitit 2022. Dhe më poshtë ka treguar dhe një foto të ditës së sotme, siç shihet edhe në foton e postuar nga deputeti Agron Sheaj. Opozita e vërtet nuk vritet, nuk blihet dhe nuk zhduket as me para dhe as me portale që prodhojnë fake news. E në duket se zoti Agron Sheaj është duke i akuzuar portalet se prodhojnë fake news, për në një farë mënyrë dhe ai ka qenë vetë prodhuesi fake news ditën e sotme. Por më lejoni në fakt ju tregoj atë që është shumë e thjeshtë për t'u vërtetuar. Grupi i xhirimit i ABC News ka qenë në protest dhe disponojmë pamjet nga protesta me dron. Janë këto pamjet që kanë qarkulluar në ekranin e ABC News duke filluar nga ora 12 kur ka startuar, kur ka nisur edhe protesta në fjalë dhe duket një protest dhe të themi modeste, jo ndër protestat më të fuqishme të zotit Berisha. Mbetemi tek protesta dhe të gjitha çuditërat të cilat na vijnë pikërisht nga ky aktivitet politik i ditës së sotme. Ne kemi gjetur një foto e cila është nga disa protestues që kanë vendosur që nëpërmjet një droni dhe një baneri të japin këtë mesazh: Luizi, kryeministër i ardhshëm. Dhe të tjera çuditëra që na vijnë nga protesta në fakt kanë në qendër personazhin më të dashur, më të klikuar, më viral që lidhet pikërisht me protestat e zotit Sali Berisha dhe mbështetësin e tij të flakt, bëhet fjalë për Shan Lugjën, i cili është edhe laçiani që vin me kal drejt Tiranës dhe përpasoj proteston sërish me atë kal. Ndërkohë për të vijuar me reagimin e qytetarëve për sa i përket protestës. Përdit protesta jo për ndonjë arsye të madhe për Shqipërinë, por në fakt për interesa personale. Nuk i intereson Shqipëria fare, shkruhet në këtë koment, ata mendojnë vetëm për veten e tyre. Një tjetër koment na thot se duke marrë parasysh edhe parudhën e ditës së sotme, enough is enough, mjaft boll më. Ky komentues ka shkruar mjaft, është mjaft për Saliun dhe Ilirin në radhë të parë. Nuk mund të quhet opozit, vetëm opozit nuk mund të quhet kjo. Udhëhiqet nga një njeri anti-perëndimor dhe anti-shqiptar që ka 30 vjet vetëm ka vjedhur Shqipërinë, ky dhe banda e tij. Dikush e ka quajtur këtë një protest jo kombëtare, por berishiane, siç e shohim edhe në ekran në këto momente. Një pyetje na vjen nga një komentues, kur populli e do kaq shumë Sali Berishën, thot, përse është kaq e nevojshme që ai të jetë i rrethuar me bodyguard nga të gjitha anët, siç e pamë edhe në pamjet e protestës, ai nuk lejonte asnjë mbështetës së tij që të afrohej, ishte totalisht i rrethuar, duket se edhe zoti Berisha pas skenës së fundit kur një person erdhi dhe e qelloi me grusht, është pak më i friksuar, ka rritur edhe numrin e të gjithë ndihmësve apo bodyguardëve të tij për të qëndruar rreth tij në mënyrë që të mos ndodhin skena të tilla, mos të përsëriten. Dhe komenti i fundit i rikujton Gërdecin. Fëmijët e Gërdecit, ku i keni? Një person i cili merret me zbulimet dhe identifikimet e krimeve të ndryshme në Greqi, ai ka postuar në llogarinë e tij zyrtare në Facebook këtë foto. Është një foto e cila është para përplasjes së trenave. Është foto dokumentar nga vagoni i tretë i trenit fatal Intercity 62. Dhe siç shihet në foto, vagoni është i mbushur plot me pasagerë, janë ulur në vendet e tyre, pa e ditur në fakt se si do të vijonte fati. Është kriminologu Vasilis Noulezas, i cili e ka marrë përsipër edhe transmetimin e këtyre pamjeve
të cilat janë në qëllë se gjithashtu pasi tregojnë se sa të qetë ishin njerëzit duke udhëtuar në trenin Intercity 62 pa e ditur se çfarë do ndodhte më pas. Kjo video tregon në fakt dokumentimin nga të rejat, dy motra së bashku me kushërirën e tyre. Ato kanë marrë trenin atë ditë për të nisur drejt Selanikut. Ato kishin qenë në Athinë dhe kanë bërë këto story të cilat i kanë shpërndarë me miqtë e tyre të ngushtë në Instagram. Bëhet fjalë për 20 vjeçare dhe nëse e shohim videon me vëmendje, në fund fare një nga vajzat thotë, "Ndoshta do arrim një ditë." Duke marrë parasysh se sa i gjatë ishte edhe udhëtimi edhe për shkak edhe të vonesave që kishin të njëpasnjëshme. Dhe kjo që është edhe një 28 vjeçar Nikos, i cili ka dhënë dëshminë e tij për sa i përket këtyre vajzave, ai ishte ulur në vagonin e katërt. Nga këto video tregojnë se në fakt vajza ndodhe në vagonin e katërt. Djali 28 vjeçar tregoi se i pa vajzat, të treja vajzat së bashku që ishin duke qëndruar dhe i kishin thënë tjetër si hajde të shkojmë në mens dhe të ulemi derisa të zbrazet pak vagoni jon, duke qenë se në vagonin ku ato ndodheshin pak më parë kishte shumë pasagjer, dhe siç shihet në këtë moment ky është një hapësirë shumë afër mensës së trenit. Është pikërisht Universiteti Aristotel në Selanik, i cili ka bërë një lajmërim drithërues, ai jep ngushëllimet për familjet e 9 studentëve, të cilët ishin pikërisht në këtë universitet. Siç edhe shkruhet në njoftim, ne po përjetojmë tragjedi më të madhe në historinë e saj, vajtojmë 9 studentën tanë që humbën jetën. Dhe po qëndrojmë pranë 26 studentëve të plagosur. Foto që po bën në xhiron e rrjetit është pikërisht një foto e postuar nga faqja llogaria zyrtare e zjarfikses së Greqisë në Twitter. Shohim tre zjarfikës të cilët janë duke punuar dhe në të shkruhet jemi në teren, në tempi dhe me të gjitha mënyra që kemi, me të gjithë fuqin, po përpiqemi që të përfundojmë një punë e cila është vërtet jo vetëm lose, por jo vetëm sfiduese, por edhe konsumuese nga aspekti shpirtëror ndër të tjera, duke marrë parasysh se këta zjarfikës janë duke gjetur në fakt trupat e të rinjve. E punët vjojnë me orë e orë. Dërkohë duhet ju rikujtoj se mund t'na gjeni në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania, si edhe në portalin ton abcnews.al. Erlind, linja për ty.